Mirë, do kemi, do ta nisim edhe me një lajm interesant që gjithmonë përpiqemi të sjellim për sa i përket kurioziteteve dhe lajmeve ndërkombëtare që ndoshta edhe e hedhin një sy nga ne, sepse bëhet fjalë për DiCaprio, i cili ka reaguar pas shpalljes së vjosës në Park Kombëtar. Nuk është hera e parë në fakt që aktori me famë ndërkombëtare ka reaguar dhe ka lobuar për vjosën. Ka lobuar dhe pas shumë lobimeve në fakt dhe të shoqërisë civile në Shqipëri, por dhe personazheve publik, ndërtohet edhe DiCaprio, ashtu sikur se thash, më në fund lumi vjosa u shpall Park Kombëtar. Mbrëmjen e djeshme ka reaguar dhe aktori, që tashmë është kthyer dhe një aktivist për të drejtat, për të lobuar më shumë për mjedisin edhe për të pasur një mjedis akoma më të mirë, jo vetëm në vendin e tij, por në gjithë botën. DiCaprio ka quajtur një ditë historike shpalljen Park Kombëtar të vjosës, ndërsa ka falendëruar të gjithë personat të cilët kanë kontribuar për ardhjën e këtij vendimi. Sot është bërë historia. Bashkëpunimi mes qeverisë shqiptare, shoqërisë civile dhe biznesit ka krijuar parkun e parë kombëtar të lumit të egër në Evropë. Lumi Vjosa do të rrjedh i lirë përgjithmonë nga burimi në det për të shijuar brezat e ardhshëm. Një vizion i ri për ruajtjen globale të ujit është këtu. Urime për gjithë ata të cilët e bën realitet këtë përpjekje të mahnitshme, shkruan DiCaprio në rrjetet sociale, sikur se ndiqni dhe pamjet e tij ka kushtuar dhe një postim. Interesante, sepse kjo duket që mund të jetë edhe një promovim i mirë i Shqipërisë edhe aktivizmi i DiCaprios.